Baba i shkon kandidati më mirë për deputetin. Edhe më vonë me dalë kish mujt me ca me para me kryesu kuvendin. Me kryesu kuvendin. Unë jam të ndru me në që tash. Fjalimin ma të mire pas e zotin, po tash që tash. Këtë ditë ne kujtojmë një dikush atë që e quajmë shqiptarin më të madh të gjitha kohërave, Dr. Ibrahim Rugovën, prijësin historik të popullit të Kosovës, arkitektin e Republikës Kosovës, themeluesin e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në këtë drejtim, zonja Pan, kemi ardhur edhe për tortën e juaj të vjershme, po mbi të gjitha kemi ardhur edhe në këtë ditë të bëjmë edhe një kumtim më të madh, edhe jam i lumtur që sot, edhe para kolegëve, edhe para jush, të zyrtarizoj, e pranoj jo aderimin, jo, jo, se të kënë qartë, po kandidimin e Ukë Ibrahim Rugovës në listën e Lidhjes. Na pritën bora u. Na pritën bora. Ta bën atë që e thatë, që si trashëgimtar politik i presidentit në karrigën e kryetarit të PDK-së, na si trashëgimtar biologjik të tij, do të punojmë bashkë që rikthejmë ëndrrën e presidentit Rugova. Uroj që për vit keni kandidatë fitues për kryeministër të Kosovës, bashkë me gjithë neve tjerëve në listën e LDK-së. Faleminderit këto na pritën bora. Na pritën bora. Faleminderit. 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 Sot më vjen mirë që edhe unë po thash që keni zgjedhë këtë ditë në një listën e deputetëve. Dëshiroj që u ka me qenë se është autoritativ dhe me qenë si shtysë i madh i juj të ecni përpara me hapa sigurt edhe konkret për mirën e LDK-së dhe të mirën e juve që. Faleminderit shumë, zonja Faleminderit shumë. Baba i shkon kandidati më mirë për deputetin. Edhe më vonë me dalë kish mujt me ca me para me kryesu kuvendin. Me kryesu kuvendin. Unë jam të ndru me në që tash. Fjalimin ma të mire pas e zotin, po tash që tash.